Duhet për krahë të prindesh. Se, na duhet po, me punu këtu. Zëndisht të tregoj pak, se une kam qenë pjesë e qeverisë mbrëmshme. Po. Lista sërve. Nuk ka forën të kemë në vendimit e qeverisë. Qeveria që i ka 16, 3 vota janë të listës sërve, pjesa tjetër është e shqiptarve. Dhe çdo vendim i qeverisë, në çfarë lloj kundërshtimi që bën lista sërve, në qeveri nuk kalon. Ka ndikim kuvend? Ja, nuk ka, ja. Kuvend? Ashtë në kuvend, të merë me vesh. Për lista sërbe, mundet me pas ndikimin. Për caktum që janë votan kuvend? Nëse në një caktum, vendoset që me shkun zjedet parakoshme, për arsysë se Partia Demokratike e Kosovësor deklaru, që, dhe gjithni ka qenë, që në asë një mas nuk e ka leju listën sërbe me qenë faktor dhe stabilitetit të mjetë partive politike shqiptare, që të mos për vendimet që janë më rëndësi për Kosovën. Pra lista sërbe mund të thëmë, mund, nuk du të quajtë dekar, po pjesë mundet me qenë dekar, nëse rrinë si dekar, mundet me qenë pjesë aktive e parlamentit nëse kyqet në debate të parlamentit për interesa të qytetarëve që e gjajnë vetën në kuadrët e ligjeve dhe institucioneve të Kosovës. Por në momentin që përfundon ose përmbyllet pavarësia Kosovës, sërbet janë politikan. Mrena natës kthehen dhe jo mërmenet që s'kan qenë kur mbështetësa të politikës e sërbisë. Mi po sot, demokracia po garanton levizjet lirë, protest, mendim ndryshe dhe mendimet e tyre, gjithë një shkojnë në nuancën radikale,